Jordan Daci, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Ja ku jemi në studio. Do flasim për çështjen e deportimit të mësuesit turk Harun Çelik. Në pikpamjen ligjore, gjithçka është okay? Nuk dyshoj të jetë okay, edhe pse nuk i njohim gjithë detajet e çështjes, sepse detajet do duhet t'i njohë dikush që është marrë drejt për drejt me rastin. Normalisht Republika e Shqipërisë ka standardet e njëjta me Bashkimin Evropian për sa i përket azilit dhe refugjatëve. Kuadri ndërkombëtar i zbatueshëm në të gjitha vendet e botës është i zbatueshëm edhe tek ne. Po flasim konventën e OKB-s për refugjatët. Normalisht që ne kemi edhe ligjin për azilin dhe ligjin për të huaj, të dy ligjet janë tërësisht parafruara me të drejtën e Bashkimit Evropian dhe në fakt janë ligje shumë moderne dhe shumë demokratike. Në këtë pikpamje, të paktën mesazh në media, është thënë që ky shtetas ka kërkuar azil. Në momentin që kërkohet azil, edhe një person i cili kërkon azil, nuk i nënshtrohet procedimit penal për sa i përket hyrjes paligjshme në Republikën e Shqipërisë, e thot ligji. Sepse një njeri i cili është në nevojë dhe kërkon të shpëtojë, nuk mund t'i kërkohet sepse si erdhe. Dhe është parimi i drejtës ndërkombëtare non refoulohet ose mos refuzimit të hyrjes. Pra, askujt që kërkon azil politik nuk mund t'i refuzohet hyrja për asnjë lloj arsye. Në këtë pikpamje, në momentin kur një person aplikon për azil, automatikisht struktura përgjithëse për azilin dhe emigracionin, që është besoj të Ministria e Punëve të Brendshme, është autoriteti i cili merr vendimin. Ndërkohë që brenda 15 ditëve, personi ka të drejtë të ankohet te komisioneri për azilin dhe refugjatët, vendimi i cilit është përsëri ankimueshëm në gjykatë. Çka do të thotë që nga momenti kur një njeri aplikon, derisa të dalë vendimi i gjykatës i formës prerë, askush nuk mund ta cënoj këtë person. Ndaj këtij personi mund zbatohen vetëm masa që quhet çohet në një zonë vend të mbyllur, është qendra që ne i presim. Ka qendër, se nuk është vetëm rasti i parë. Dhe në këtë pikpamje unë gjykoj që fakti që pa përfunduar procedura gjyqësore, nuk e di nëse ka bërë ankim, po besoj që ka bërë ankim, se të paktën mbrojtësi i tij këtë pretendim pati në media, nuk mundet kurrësi që ky shtetas të deportojë. Shqipëria ka një praktikë të dyshimt edhe në një rast tjetër ekstradimi, që ishte rasti Almin Rapos, por që Gjykata Evropiane e Drejtë Humanitare e konstatoi me shkelje Republikën e Shqipërisë dhe kërkoi që për të gjitha ekstradimet nuk mund bëhet ekstradimi pa u marrë vendimi përfundimtar nga Gjykata e Lartë. Dhe në një farë mënyrë, ne kemi edhe një rast tjetër që është shteti Naumov kundër Shqipërisë, është ish ambasadori bullgar në kohën kur ishte president Berisha, të cilit fakti u hoq shtetësia nga presidenti Majdanin atë kohë, u nxorë urdhri i deportimit, edhe pse nuk u deportua asnjëherë, përsëri Shqipëria u konsiderua në shkelje të konventës për sa i përket procedurave të ndjekura. Rasti konkret sigurisht ka një ndjeshmëri më të lartë për arsye të natyrës së çështjes dhe konkretisht në këtë rast personin fjalë nuk e di se për çfarë është akuzuar, se nuk e njoh dosjen e personit fjalë, por nga pikpamja procedurave ligjore gjykoj që ngutja e dëbimit ti, në moment kur ti kërkon azil, pa një vendim të formës prerë, nuk mund ta debosh dikë. Atëherë, personi në Shqipëri është akuzuar për falsifikim dokumentesh, sepse tentoi të shkonte në Kanada, aty ku do bashkohej me familjen e tij, nga Kazakistani, mos gaboj, është në udhëtimi, është kapur në Shqipëri për falsifikim dokumentesh. Është mbajtur në burg, është bërë dhe procesi gjyqësor. Në momentin e mbylljes procesit gjyqësor, ai kërkon azil politik. Domethënë ai këtu në Shqipëri, përveç falsifikimit të dokumentave, nuk akuzohet për asnjë gjë tjetër. Është deportuar në datë 1 janar, deportuar në Turqi, ku akuzohet për terrorizëm, si pjesëtar i lëvizjes Gulen. Tani, në radhë të parë, në pikpamjen juridike, organizatat terroriste janë të shpallura një anshëm, apo një organizat konsiderohet terroriste në gjithë botën në momentin që shpallet? Shiko, çështja e terrorizmit hyn tek vetë natyra e terrorizmit nga krimi organizuar dallon tipikisht tek motivi politik. Pra, është një lloj si krimi organizuar, thjesht në rastin e terrorizmit ka për qëllim qëllime politike. Në këtë pikpamje, duke qenë se ka qëllime politike, gjithmonë ka një mosmarrveshje në klasifikimin e disa organizatave si terroriste apo jo. Madje shumica e ushtrive çlirimtare të botës në momentet e para janë deklaruar terroriste. I vetmi institucion i cili në fakt i konsideron më të qartë. Ushtria
shqirimtare e Palestinës, organizata për shqirimin e Palestinës, OÇP-ja e famshme, ishte organizatë terroriste. Tentuan të konsiderojnë edhe UÇK-n për ca kohë edhe... UÇK-ja është deklaruar si organizatë terroriste, dhe disa raste ka pas deklarata të tilla edhe nga Tirana. Pikërisht. Në fillimet e saj. Pastaj është organizatë... Si rregull, OKB-ja nëpërmjet Këshillit të Sigurimit miraton rezoluta ku zakonisht futen në listën e zezë. Pra ka organizata të cilat futen në listën e zezë të OKB-s. Pra është vendim që merret nga Kjo si rregull është më i besueshmi. Edhe kjo ka diskutim për shkak të ndikimit politik që ka vendimmarrje në këtë organizatë. Por Republika e Shqipërisë edhe në rastin e sekuestrimit pasurive të Yasin Kadin më përpara, i cili mori pafajësi më vonë, pikërisht se doli në listën e financuesve të terrorizmit, automatikisht zbatoi drejt për drejt listën dhe ne kemi këtë detyrim. Në rastin konkret unë nuk di që të ketë një listë e cila të përfshijë pikërisht edhe lëvizjen në fjalë. Nuk përjashtohet mundësia që individ të caktuar të përfshihen realisht në aktivitete me karakter terrorist. Por gjithsesi, unë mendoj që përtej ngarkesës që mund të ketë personi, çdo person duhet gjykohet në një proces të rregullt. Ka një problem, edhe kam përshtypjen që këtu mund të jetë problemi edhe i shtetasit në fjalë, që si rregull kërkesa për azil duhet bëhet sa më shpejt që të jetë e mundur. Pra, në një farë mënyrë, kur ti bën kërkesën për azil si për t'ju shmangë deportimit, nuk ka në fat, po si rregull duhet bëhet sa më shpejt. Pra, menjëherë sa shkel në tokën e një shteti, në raport me procedimin, për mendimin tim këtu ka një shkelje të ligjit për azilin, sepse ligji për azilin thot, përjashtohen nga procedimin penal personat të cilët kanë përdorur mjetet paligjshme për të hyrë në Shqipëri. Dhe në këtë rast i bie që Shqipëria ka qenë një vend tranzit, pra një vend në shtetin e origjinës. Në rastin konkret, për ta vlerësuar eksakt do duhet që të shikohen procedurat nëse kanë ndjekur gjithë procedurat apo jo, sepse pas drejtës ankimit te komisioneri bëhet dhe ankimi në gjykatë. Me sa kam njohur nga media, gjykata vetë nuk ka ngritur, nuk ka pranuar ta shpallë të fajshëm personin fjalë për sa i përket dhe pikërisht ka qenë ligji për azilin i cili e ka detyruar gjykata. Kështu që në këtë pikpamje gjykoj që ka një ngutje nga autoritetet tona, megjithëse do duhet për transparencë publikut për shkak të ndjeshmërisë së rastit, sepse ky rast praktikisht e ngresh Shqipërinë e fut Shqipërinë në rrethin e vendeve problematike për sa i përket trajtimit të personave që kërkojnë azil. Nuk ka rëndësi se nga vjen. Domethënë duhet jemi neutral për shkak të origjinës. Ne kemi pranuar lloj-lloj individësh të akuzuar për krime nga më të çuditshmët në botë, kemi pranuar në vendin tonë. Kështu që në rastin konkret mendoj që pavarësisht se si e ka emrin dhe nga vjen, çdo person i takon në radh parë mos diskriminohet dhe dyta të ndiqen gjithë procedurat ligjore. Mund të ketë ceduar diku procedura ligjore ndjekur nga ai por si rregull në rastin e azileve përfshihet dhe UNHCR-ja. Dhe UNHCR-ja nuk e di nëse është prononcuar apo jo, por ligji ka të detyrueshme që në momentin kur kemi një kërkesë për azil, menjëherë njoftohet dhe UNHCR-ja, e cila është organizata e Kombeve Bashkuara për këtë punë, e cila normalisht duhet përfshihej dhe do duhet të fillonte procedurat. Dhe personit fjalë i garantohet çdo lloj drejte për sa i përket kujdesit shëndetësor me radhë. Për UNHCR nuk e di, po ka pasur një deklarim nga avokati i popullit që thotë që kur mësoi se çështja e ka marrë çështjen në shqyrtim dhe po mblidhen gjithë dokumentacioni për të parë nëse veprimet ndaj shtetasit turk kanë qenë ose jo konform ligjit dhe nëse janë shkelur drejtat e njerëzit. Pastaj, thot avokati i popullit do dalë me... Sigurisht që nuk është ngutur, sepse të dalish me konkluzion që të bësh fajtor Shqipërinë apo personin fjalë për dështim të ndjekjes, është shumë e thjeshtë, por ne duhet jemi të kujdesshëm edhe për shkak të ndjeshmërisë që ka rasti. E rëndësishme është që legjislacioni jonë nuk ka asnjë presje minus legjislacionit të vendeve më demokratike të botës për sa i përket azilit. Megjithatë diçka duhet të themi që lëvizja Gulen konsiderohet terroriste vetëm nga qeveria e Turqisë. Eksakt. Theksoi nga qeveria e Turqisë, jo nga gjithë faktorit politik në Turqi. Patjetër. Nga qeveria e Turqisë akuzohen për grushtin e shtetit dhe kështu me radhë. Dhe ne kemi disa raste që i kemi strehuar u kemi dhënë azil politik. Janë ujgurët, të cilët konsiderohen terrorist nga qeveria e Kinës. Pikërisht. Janë edhe mujahedinët, të cilët konsiderohen terrorist nga qeveria e Iranit. Kjo nuk na ka penguar ne për të strehuar këta. Pavarësisht se marrëdhëniet me të dyja këto vende që përmendën, ne nuk i kemi në një nivel me Turqinë. Turqinë e kemi të shpallur dhe madje aleat strategjik.
Unë gjykoj që qenia aleat, padyshim që ne jemi vende mike dhe është një faktor i rëndësishëm edhe për Shqipërinë, por mendoj se çështja e kësaj organizate duhet trajtohet si çështje e brendshme e Turqisë dhe ne të mos bëhemi pjesë e debatit qoftë edhe politik apo jo edhe politik në raport me raste të tilla. Kështu që ne duhet jemi neutral, të trajtojmë çdo individ sipas ligjeve të vendit tonë. Kjo është në radhë parë dinjitet për vendin tonë dhe në radhë të dytë respektimi i detyrimeve ndërkombëtare që ne kemi në raport me çdo refugjat. Domethënë, duhet të kemi parasysh që asnjë shqiptar nuk kthehet kur kërkon azil politik në vendet e Bashkimit Evropian. Nuk kthehet pa marrë vendim të formës prerë. Dhe në rastin konkret unë gjykoj që kaq shpejt nuk besoj se kemi patur një vendim të formës prerë. Dhe këtu, përveç se nëse personi në fjalë ka dështuar në ndjekjen e rrugëve të ankimit, po që mund të jetë edhe shkak i qeverisë, sepse duhet të kemi parasysh një person që kërkon azil dhe është në burg, siç ishte rasti i tij, nuk mund të ndjek procedurën nëse ti nuk i krijon lehtësirat e nevojshme. Nëse ti e mban mbyllur atje, çfarë procedurash do ndjek? Kështu që mendoj që hetimi i avokatit të popullit nuk duhet marrë shumë kohë, sepse nuk ka nevojë për të marrë shumë kohë. Kjo çështje sqarohet për një ditë dy, nëse ka dëshirë, mjafton të administrohet dokumentacioni, nuk ka nevojë më shumë për më shumë ditë. Por nuk është rëndësi, domethënë tani nuk ka rëndësi më nëse ka shkelje. Shkelja në këtë rast do duhet që nëse ka shkelje të merren në përgjegjësi penale personat përgjegjës dhe të vihet një standard i cili ka humbur për vitesh. Kjo është një çështje politike apo një çështje juridike? I ka të dyja bashk, por juristët dhe vendimarrësit duhet ta harrojnë pjesën politike kur vjen puna për trajtimin e këtyre raste. Grekët nuk i kanë dorëzuar 6 ushtarakët e helikopterit, dhe ka rreziku konflikt atje. Po. Ndërsa ne, dhe kur flas për ne, nuk kam parasysh vetëm Shqipërinë, kam parasysh edhe Kosovën. Edhe Kosova ishte edhe më i shëmtuar, atje kishte një grabitje me bashkëpunim shtetit, po edhe tek ne gati një lloj ngjanca, ata janë marrë ai është marrë në ambientet e paraburgimit, më sa diun, dhe në një farë mënyre nuk ka pas asnjë lloj mundësie që të kishte vendim të formës prerë. Kështu që sido që të jetë puna, mendoj se ne do shpallemi fajtor për këtë rast dhe duhet të nxjerrim përgjegjësitë. E thash, unë dhe çdo shqiptar e vlerëson marrëdhënien me Turqinë, absolutisht. Madje pjesë e jona kanë familje, pjesëtarë atje, por ne nuk duhet të bëhemi pjesë e debatet politik atje. Unë gjykoj që raporti me Gylenin dhe me tjerë është më shumë politik, pa përjashtuar edhe mundësinë që me veprime konkrete, por ne nuk kemi për të bërë gjyqin atyre. Pra është një çështje që Republika e Turqisë e zgjidh vetë dhe ne duhet të ruajmë standardet tona si një shtet i pavarur, por edhe një shtet i cili zbaton një lloj si vendet anëtare të Bashkimit Evropian të njëjta standarde. Por ka diçka, domethënë për sa i përket në lidhje me këtë deportim, janë dy reagime shumë të ashpra të dy eurodeputeteve, dje e fundit ka qenë zonja Harms, që kërkojnë një hetim urgjent ndaj Shqipërisë. Nga ana tjetër, Shqipëria në 1 janar mori dhe presidencën e OSBE-s. Dhe forcat opozitare në shqiptare, me cilëve LSI-ja i kërkon OSBE-s një deklarim për këtë çështje. Shiko, marrja e udhëheqjes së OSBE-s është një çështje, nuk është se Shqipëria merr kontrollin e OSBE-s. OSBE-ja funksionon ndryshe. Gjithsesi kemi përgjegjësi për disa vendimarrje të karakterit politik të përgjithshëm, jo politik bërje, tamam, më shumë politik ditore. Ne jemi kuthret që ametin në gjitha standardet, ne nuk plotësojmë kriteret për ta marrë atë, por për shkak të qenies antar për disa vite dhe radhës, një farë mënyrë na kanë dhënë. Por që gjithsesi ne nuk i plotësojmë kriteret për ta marrë, sepse ne jemi vend i cili në thelb është vend jo demokratik, ku problemet e rënda të karakterit social, por mungesa e zbatimit të ligjeve është një problem endemik. Problem endemik i cili shoqërohet pastaj me probleme të rënda sociale dhe me një korrupsion të nivelit frikshëm dhe ku drejtësia dështon në përmbushjen e detyrës saj për të çuar në burg, themi, ka dështuar me sukses deri tani, të zyrtarët e lartë. Normalisht edhe klasa politike është totalisht e çorientuar në të gjitha krahat, më duket krejtësisht e pa orientuar drejt të paktën në raport me interesat e qytetarëve, kështu që gjykoj që qenia kërkesa e LSI-s është një kërkesë normale, e drejtë nga pikëmarrja formale dhe në përmbajtje, por që nuk besoj se do marrë një përgjigje konkrete, sepse përgjigjet do t'ja jap Tirana më shumë se sa OSBE-ja. Por mund të angazhohet, problemi i opozitës është se ata kanë dalë
nga parlamenti dhe nuk janë më asa pjesa asamblesë OSBE-s, po të ishin pjesa asamblesë, sigurisht mund ngrihet çështja e diskutimit në asamblen parlamentare të OSBE-s, dhe ashtu si në atë të Këshillit të Evropës, dhe kjo ishte një ndër themi problemet procedurale me të cilat këto mjete që kishin në dispozicion opozita i humbi nëpërmjet daljes nga kuvendi. Pra, po të ishte në kuvend, do ishte një mekanizëm krejtësisht funksional dhe do thirrej dhe do diskutoj në këtë forum. Tani pritet që mos gaboj në datë 13 janar të diskutohet një tjetër antar i lëvizjes Gulen, i cili mbahet edhe ai pak a shumë njësoj si mësuesi turk Harun Çelik, dhe pritet vendoset edhe fati i tij, domethënë me këtë lloj precedenti që u vendos nëpërmjet mësuesit turk, precedent i cili nuk është se është mirë pritur, a mund të kemi një ripërsëritje të rastit? Për shkak të orientimit të dukshëm politik të vasalitetit që ka treguar qeveria jonë ndaj Turqisë, por edhe vendeve tjera, jo marrëdhënie korrekte partneriteti më shumë se sa, por është në nivel personal, nuk është në nivel shtetëror, të jemi sinqert, pra është midis kryeministrave, kryeministit tonë dhe presidentit, por në rastin konkret mund të ekzistojë mundësia, gjithatë zhurma që u bë, megjithëse për mua nuk është bërë zhurmë, paktën me aq sa kam arritur ndjek media, ju jeni televizioni i parë që po e trajtoni si temë tamam. Ka patur trajtime shumë sipërfaqësore, por mendoj se ky rast meriton një hetim edhe gazetares të mirëfillt, ku përveç avokatit popullit, që për mua nuk mund të marrë 2 javë, 2 muaj për të bërë një hetim tillë. Për hir të vërtetës, kjo ka nisur si një prej hetimit gazetares që ka bërë Birni. Pikërisht. Dhe këtë ka nisur Birni, Gjergje Rebara, më saktë, i Birnit, po jo vetëm, edhe një gazetar. Po pati edhe një postim Twitter, mos gaboj, nga një europarlamentare, e cila dhe pastaj ajo vazhdoi, por historinë, qoftë se doni ta lexoni të plotë, keni te reporteri Pikal. Dhe aty është një Gjergje Rebara, një gazetar koleg turk që e ka zbardhur këtë histori me detajet. Realisht, për mendimin tim, rastin i dytë, dhe duhet marrë gjithë vëmendjen e plot edhe të medias në monitorimin edhe të proceseve gjyqësore. Gjykoj që, sigurisht që ne edhe gjykatat e kemi në një situatë shumë të vështirë, do të thënë gjyqtar që se di nëse do jenë nesër, apo që përbëjnë çmos që të rrinë edhe nesër në punë. Nga ana tjetër kemi një problematikë edhe me cilësinë e mbrojtjes. Unë do i këshilloja gjitha njerëzit të cilët në fakt për mendimin tim nuk janë gjendje që të bëjnë zgjedhje të duhura për mbrojtësit, por unë sërreja dhe avokati popullit ndoshta duhet të krijojnë nëpërmjet bashkëpunimit që mund të bëjmë me njëri tjetrin, të krijojnë edhe një ekip me mbrojtës profesionistë të cilët të garantojnë të drejtat e njeriut për këto persona. Mundet që mos t'i plotësoj kriteret ligjore, nuk është çudi që dikush që kërkon azil mos t'i meritohet kërkesa për x arsye. Por minimumi që ne duhet bëjmë është që t'i garantojmë çdo standard sipas standardeve ndërkombëtare të njohura. Dhe faktikisht që këto janë mësues, nuk do të thotë automatikisht që fitojnë të drejtën për azil, por edhe nuk do të thotë që duhet të refuzohet njëkohësisht. Kështu që nëse ne e trajtojmë me gjakftësinë e duhur, mendoj se rastet do të marrin zgjidhjen që meritojnë. Do të thënë sepse nuk është të thënë që çdo kërkesë për azil të miratohet. Kjo është më së qartë, por nga ana tjetër ne duhet të jemi shumë kujdesshëm në rastin e këtyre individëve të cilët duhet të kemi parasysh që Turqia, pavarësisht problemeve që ka, është një vend i cili nuk e zbaton dënimin me vdekje. Sepse edhe në rastin e Öcalanit, një ndër garancitë që u dha atëherë për ekstradimin ishte pikërisht që ne nuk do zbatojmë dënimin me vdekje. Është vend antar i Këshillit të Evropës dhe sigurisht i nënshtrohet dhe vendimeve të Gjykatës Evropiane të Drejtave të Njerëzit. Pra, pavarësisht problemeve që ne mund të kemi apo perceptimin që ne kemi për Turqinë, nuk ka problematik për sa i përket zbatimit të vendimit të Gjykatës Evropiane të Drejtave të Njerëzit edhe sot që ne flasim. Duhet të jemi drejt për këtë pjesë. Por pjesën tjetër, sigurisht, kjo është një çështje me sensibilitet shumë të lartë në Turqi, e cila normalisht ka ngarkesë politike të dukshme, përveç pjesës ligjore. Me qartë. Jordan Daci, falenderoj shumë për pranimin, për shpjegimet, për gjithçka. Besoj se ky është një debat i hapur i cili do të vazhdojë.